Mëngjesi I kësaj të shtunë ka gjetur besimtarët musliman më të qetë, më të dashur dhe besim plot në Zot me kolegët Artina Lili dhe Gjon Gjeka në Korçë dhe Shkodër. Do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë për të kuptuar më shumë se si është pritur festa e Kurban Bajramit atje. Zhvendosen fillimisht në Korçë, atje ku ceremonia për faljen e Kurban Bajramit ka nisur prej orës 6 të mëngjesit duke I bërë bashkë besimtarët musliman apo jo Artin. E vërtet, në fakt ka nisur diku tek rreth orës 5:40 minuta pasi para se të bëhet falja e namazit të Kurban Bajramit bëhet një ligjërat nga ana e imamit I cili mban pikërisht këtë ditë Kurban Bajramit dhe më pas të rreth orës 6:05 minuta është bërë falja e Kurban Bajramit. Kanë qenë me qindra besimtarë të cilët të Korçës, të cilët në fakt janë bashkuar të dy xhamive në një xhami të vetme të xhamia e Ilias Bey Mirahorit, nga ku kanë kryer faljen e namazit dhe më pas sigurisht të shkëndahen në bështë pikë të tyre. Sigurisht të festa përfshim po thuese gjithë ju glindjen, pasi ka I numër të konsiderushëm të besimtarve musliman të cilët falin këtë ditë, edhe për ata të cilët në fakt nuk mund të shkojnë mbase çdo ditë në xhami, festat të tilla, siç është festa Kurban Bajramit e dyta më e madhe e fesë islame, sigurisht I mbledh po thuese gjithë në ambientet e xhamive dhe sigurisht ka pasur një numër të konsiderueshëm të atyre të cilët kanë qenë të pranishëm. Një festë e cila mbi gjitha në qendrën e saj ka sakrificën dhe vëmendjen për tek familjarët dhe për më të varfrit, atë se çfarë personifikon edhe vetë kurbani I cili bëhet ditën e sotme, një dashur I cili një pjesë mbahet për familjen, një pjesë ndahet për të afërmit dhe një pjesë ndahet për nevojtarët dhe jetimet, pra duke ndarë kështu në tre pjesë. Si në Pogradec, në Devoll, ashtu edhe në Korçë, por gjithashtu edhe në Maliqe, Kolonjë, kam pasur një numër të konsiderueshëm të besimtarëve të cilët këtë mëngjes kanë arritur të falin namazin e Bajramit dhe tashmë është koha kur një pjesë e tyre bëjnë dhe kurbanin për të shtruar më pas edhe drekën. Ndërkohë që do të ketë edhe pritje për vizita nga ana e myslimanëve përkatëse për të pritur qoftë përfaqësues të pushtetit lokal por edhe qendror të cilët urojnë në këtë ditë festën e Kurban Bajramit. Një festë e cila sigurisht na kujton që duhet të jemi njerëz më të mirë, më paqësor, më vëllazëror dhe mbi gjitha të tregojmë një vëmendje shumë herë dhe më të madhe për stresat dhe nevojën në një kohë kur situata financiare në Shqipëri për shkak të krizës së çmimeve është e madhe, sot më shumë se kur, ata të cilët kanë mundësi financiare do duhet të ndihmojnë familjet nevojtare. Dhe besoj të njëjtat mesazhe janë për ciel, ashtu si që tradita e kërkon edhe në Shkodër, me faljen e namazit Kurban Bajramit atje, apo jo Gjon, ku zhvillua këtë të shtunë falja e namazit për besimtarët musliman? Fillimisht ju uroj gëzuar Kurban Bajramin nga qyteti Shkodër, sa aty ku është kryer dhe riti I faljes, si në gjithë botën, si në gjithë Shqipërinë edhe në qytetin e Shkodër, pikërisht në sheshin për balë Gjamisë e Bubekur, aty ku e ka drejtuar zëvendës mëftiu I qytetit të Shkodrës Arben Haluni, I cili në fakt mesajet I ka patur disi të veçanta këtë vit, pasi ai ka dhenë mesajet të forta për besimtarët dhe jo vetëm, duke kujtuar që të luftojmë fenomenet, plagët më të rënda të shoqërisë, si që janë gjakmarja, hakmarja, apo dhe fajdet. Ai ka theksuar se ka personat të cilët janë detyruar që edhe që të marrin fajde, por që nuk janë në gjendje që t'i shlyejnë ata, prandaj dhe kjo është plaga më e rëndë e shoqërisë dhe po e degradon shoqërinë. Ai ka bërë thirrje që edhe autoriteteve që të forcojnë më shumë të ligjin dhe të vendosin drejtësi sociale. Këta kanë qenë dhe fjalet apo mesazhi, pikat e mesazhit më të forta që ai ka dashur që të vend theksin. Në këtë falje kanë marrë pjesë qindra besimtarë të qytetit të Shkodrës dhe duke qenë dhe një kohë e freskët praktikisht, më pas besimtarët janë shpërndarë duke uruar njëri tjetën për festën e Kurban Bajramit dhe shumë prej tyre kanë bërë kurban dhe të cilin si pas traditës që është shekullore tashmë e kanë shpërndarë me besimtarët të cilët janë në nevoj dhe nuk kanë patur mundësi që të kryen kurban. Kanë qenë shumë të gjestet e atyre besimtarëve të cilët në fakt e kanë gjendjen ekonomike disi me mirë se tjerë, të cilët kanë bashkë ndarë dhe kanë bashkë festuar bashkë me qytetarët e tjerë të cilët nuk kanë patur mundësi që ta festojnë si pas rritit që e donë zakonit që të bëjnë kurban
për pikërisht për festën e Kurban Bajramit. Faleminderit Gjon Gjeka për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe Artina Lili, ne sigurisht edhe në hapësirat tona informative do të sjellim edhe atmosferën e kësaj feste në mbar Shqipërinë, por edhe në botë.